Kryetari i Partisë Socialiste Fatos Nano ka hedhur poshtë në mënyrë kategorike deklaratat e ish presidentit Jugoslav Slobodan Milošević, sipas të cilave ai ka deklaruar në samitin e Kretës më 3 nëntor të vitit 1997 se Kosova është një çështje e brendshme e Serbisë. Me këtë rast unë dua të bëj të njohur për opinionin publik qëndrimin tim koherent, konstant, se takimi i Kretës dhe bisedimit direkte me Miloševićin ishin fillimi i bombardimit demokratik të regjimit të tij nga komuniteti ndërkombëtar që bashkë me Shqipërinë nisi ndërhyrjen për shlirimin e Kosovës. Nano ka paraqitur provat e tij në Komisionin Parlamentar të Politikës së Jashtme pas kërkesës së opozitës për të dhënë sqarime. Nënkryetari i Komisionit Besnik Mustafa i Partisë Demokratike tha se provat nuk ishin bindëse. Zoti Nano paraqiti tezat e bisedimeve të përgatitura nga shërbimi i tij, nga stafi i tij gjatë asaj kohe, si dhe një përmbledhje të shtypit të huaj të asaj kohe ku nuk përmendet kjo gjë. Ne konsiderojmë se tezat e bisedimeve nuk mund të jenë një argument sepse nuk janë proces verbali i bisedimeve. Tezat e bisedimeve janë një nëndihmë paraprake që i jepet kryetarit qeverisë ose një titullari të lartë, dhe gjithashtu shtypi i përmbledhur ashtu siç u paraqit nuk mund të jetë i mjaftueshëm për të hedhur poshtë ajo deklaratë. Ne nuk kemi tendencën ta marrim të mirëqen deklaratën e Miloševićit, por ne konsiderojmë se provat e paraqitura për ta hedhur poshtë këtë deklaratë janë të pamjaftueshme. Për ish-ministrin e jashtëm të asaj kohe, zotin Pascal Milo, aktualisht sekretari i komisionit, deklaratat e Miloševićit janë një tjetër përpjekje për dezinformim, por provat sipas tij janë më së të qarta. Mund të them që deklarata e Miloševićit në Hagë është false, është një përpjekje për të justifikuar, ashtu si që po bën në të gjitha seancat e gjyqit, vehten dhe për ta larguar atë nga krimet dhe përgjegjësit që ai ka për çka ka ndodhur në Bosnjë dhe në Kosovë gjatë viteve të fundit. Sidoqoftë, dy palët pohojnë se takimi 90 minutësh kok më kok Nano Milošević mbetet të komentohet vetëm nga dy politikanët për shkak të mungesës së një të treti e përjedhoi edhe të një proces verbali zyrtar të bisedës së shumë përfolur.